واشهد ان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فلمن دريمي ذلف دريمي تكون الله ذو الجلال krijuesit të botrave, pushtetmbajtësit, udhërrëfyesit dhe sqaruesit i të drejtës nga e pavërteta. Salavate dhe selame të përzemërta në këtë ditë festive qofshin mbi të dashurin ton Muhammed Mustafan, mbi familjen e tij, shokët e tij
dhe mbi të gjithë besimtarët e fesë islame. Më lejoni që në fillim, me rastin e hapjes së xhamisë në fshatin Belic e Epërme, që ishte ëndër e kaqmoçme e besimtarëve të Strugës me rrethin, ja sot me punën e palodhshme të këshillit iniciues, muftinisë së Strugës dhe kryetarit të komunës së Strugës, kjo xhami u bë realitet. Pa mos humbur kohë, përshëndes muftiun e muftinisë së Strugës, doktor Ferhat Polisin, kryetarin e komunës së Strugës, zotëri Ramiz Merkon, përshëndes imam, muteveli, këshillin iniciues për ndërtimin e xhamisë, donatorët dhe të gjithë ata të cilët në kanë mbështetur moralisht dhe shpirtërisht. Mediat, si të gjithë ju të pranishëm, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatia e Allahu Dhul Gjelal qoftë mbi ju. Tash pa humbur kohë, e ftoj imamin e fshatit Xhepin, Mirdi Braun, që të lexoj një pjesë nga Kurani Azemushan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون وهو العزيز.
الحكيم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Falemiderojm imamin, pa humbur kota shtoj kryetarin e këshillit iniciues, të përshëndes këtë manifestim zotrin Mensur Ismailin. Bismillahirrahmanirrahim. Zonja dhe zotrin, motra dhe vlezër, dashamirës, ju falemiderojmë për nëse hardhin të uaj këtu dhe për kontributin të uaj që keni ndihmuar në këtë xhamin në Belisë të Sipërme, do të jemi të ndjerë gjithmonë, do të plagim për ndjerë gjithmonë, se kombi këshu e to. Po ashtu për sëndes, veçanërisht nga në emrin tim personal, Zotin Ferat Polisi, dhe kretajnë e komunës e strukës Zotin Ramiz Merko, ju falimderit për hardhin të uaj dhe për kontributin të uaj ekonomikisht, moralisht dhe burërisht. Falimderit. Ta shëftoj muftiu në mërtëris e strugës doktor Ferat Polisin që të marë fjallën, përshëndetëse. Kaudhë këllahi mine shëjtonë rajim, bismillah rahmanë rahim. Inderuari kryetar i komunës e strugës, zotë i Ramiz Merko, të nderuar imam, të nderuar më të velin, ju të këshilit organizativ, kam një knetësi të posaqme që sot ndodhemi këtu me ju për hapjen solemne të xhamis e cila mbas kaq viteve që ishte edhe ëndra juaj e përgjithshme tashmë u bë edhe realitet. Unë normalisht nuk dua të zgjas diskutimin tim për shkak se këtu në vend të fjalëve flasin pra veprat, por do të lexoj vetëm një ajet të Kuranit ku Allahu Gjeleshanu thot se inë ma jëmuru mesajit Allah men amene billah wa liumil akhir wa kame salate wa ate zekja wa lem jëkësha ilë Allah fe asa u laike en jekune minel muhtedin wa se dhe ka Allahu ladhim. E drejta e përkujdesje se gjamive të Allahut është vetëm me ati që ka besu Allahun dhe ditën e fundit e që falë namazin, jep zekjatin e nuk i frikohet asë kujt për posë Allahut, të tillët janë të udhëzuar. Neve sot të ndëruar të pranishëm, se asë kur më parë, dhe tash nuk ti mund t'i fshehim edhe emocionet tona, për shkak se këtu me këtë vepër madhështore, me mbështetjen të parezerv të kryetarit të komunës, neve pra e bëm këtë objekt realitet, dhe ju si këshill iniciues, të gjithë donatorët, të gjithë populli shqiptar, këtu tregoj imanin e lartë dhe simpatinë e tij ndaj objekteve fetare, për shkak se edhe shpirti i kombit është religjioni, e në rastin konkret pra religjioni islam që neve edhe i përkasim. Të nderuar të pranishëm, kërkohen fakte, kërkohen argumente se këtu ka xhami ose paska pas xhami. A ka fakte më të mëdha kur disa metra mbas nesh qëndrojnë varrezat muslimane, të cilët dikun ke 500 vjet kanë vjetërsi, dhe nëse ata sot i bëjnë lutje Allahu Gjeleshanu, ata i bëjnë lutje që t'i qohë Allahu Gjeleshanu dhe të shofin se ka njerëz që amanetin e tyre nuk e lënë pa e vazhduar. Por normalisht nësaj edhe kretë kësaja do të dëshmoj edhe diçka se populli shqiptar është edhe tolerant, për shkak se edhe për krah 10 kishave poseduese ne ndërtum xhamin ku dëshirojmë të theksojmë se ne jemi tolerant, ne jemi popull paqedashës, ne jemi për mirëkuptim, por kuptohet se duke i mbrojtur, duke respektuar vlera tjera, por duke i mbrojtur vlerën tonë. Duke mos dash, thashë edhe një,
të zhvilloj bisedën edhe më shumë, për shkak se nuk dua të humbi kohë nga koha ju e shtrenjtë. Për fund pra, e lusim Allahu Gjeleshanu, që të gjithë ju që keni kënë kontribu, Allahu Gjeleshanu të shpërblim me shpërblimet e tia të pakufishme. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E falimendrojmë muftinun për të fjalë të bukura të cilët më dha. Tash e ftoj kryetarin e komunës së Strugës, zotrin Ramiz Merkun, që të përshëndes këtë manifestim. Faleminderit për prezencën që keni ardhur të gjithë në një numër kaq të madh. Faleminderojmë këshillin organizativ, i cili në një farë mënyre, me një entuziazëm jashtëzakonisht të madh, ju urre këtij ndërtimi dhe ja sot është ky realitet. Falenderoj për të gjithë përkrahësit që në moralisht, materialisht apo dhe shpirtërisht të mbajtën këtë ndërtim të këti kësaj shtëpije të Zotit. Përshëndes edhe ju e gjithë prezent këtu bashkë me mediumet që sot u shohë në sërtuar e një kënaqësit veçantë, sigur keni ardhur dhe jeni afruar shumë ma afrë Zotit. Fjallat i merë era, vetëm në besin të përjetëshme. Fjallet që i keni ndëgjuar dhe sulmet që i keni ndëgjuar gjatë një muajt kaluar apo më tepër, mund t'jenë vetëm fasha thane. Veprat islame, sidomos këto që përjëshovim dhe inaugurojmë edhe sot, janë shtëpi bashkimi, janë shtëpi afrimi dhe kurse si nuk janë shtëpi ndarje. Kombi shqiptar njef të gjitha fetë tira, respekton të gjitha të tirat, kërkojnë sigurisht bashkërisht që të respektohet edhe feja jonë, atë që ne e kemi në shpirt, atë që ne e predikojmë edhe gjithmonë. Sigurisht, duhet këtu të përshëndes edhe mëftin e Strugës, mëftinin dhe të gjithë imamët e Strugës, të cilët në dhenë një shtytje më tepër që këj projekt të jetë realitet. Pa ju marë shumë kohë, nënët të dashra që i shofë edhe ato këtu, babalar të ndëruar, vezër dhe motra, ne i përkasim këse feje dhe këtë feje duham që ta përmbajmë dhe kjo të na udhëzoj gjithmonë në rrugë të mbara duke dashur të gjithë të tjerët, por duke mos e haruar dhe duke mos na kundërshtuar të tjerët për dashurin që kemi për fejnë apo për shpite Zotit. Edhe njerë, do t'ju falenderoj për prezencën tuaj dhe ja u bëjmë dije të gjithë atyre që mendojnë se kjo shpi është shpi bashkimi do t'jetë sigurisht me ne. Të tjerët, le t'a kontrolojnë vetë vetën. Ju falenderit dhe gëzofshim të gjithë bashkërit. Falenderojmë kryetarin e komunës, tash pa humbur kohë do të ftoj nxënësin e shkollës së mesme Berat Ajredinin nga Shumi që të recitoj një poezi. Ateni Ismaili Belice Sipërme. Shpirti i ti jetoni gjallë, emri ti sarohet kur. O Ateni Ismaili i fisit keqan dhe do të mbetesh burë. Për Belice rëndëronje, këtu koka të ka rëndë, dhëmë për dhëmë ke luftuar, por si burat ke qëndruar. Që kjo Belice të eksistoj, as njëherë kjo të mësuet, o vendi të parëve tanë, emri jotë mbetet i gjallë. Këndoj Belice Sipërme, lullzo, sepse gjallë i ke burë ati, me shpirë dhe me zemër, gjithmonë janë të gjithë të këty. Pranë në ke pas dhe dhe të në kesh për gjithmonë. Pra ndaj që ndro krenare, se mërgjimtarët për ty investojnë. Të rojnë mërgjimtarët, të marë parasysh këto që janë, kanë investuar për këtë vend, me shpirë dhe me zemër ty të kanë, që ndro krenare se në ke pranë, deri në vdekje, deri në varë. Pasëri eftojmë profesor Gradir Amanin, në cili të lexon, të recitoj një poezi. Urin gjallë, o belicë shqiptarëve të parë, e gjyshërve dhe stërgjyshërve tanë, por mos haro, se një poje dhe stërgjyshit i ke gjallë, mendojnë dhe jetojnë për këtë vatan.
ëndrat këtu ju ndrojmë, me gjithë se jemi në mërgim, por kontributin për ty se ndalim dhe për jetës të harom ku. Rëft Belica e Shqiptarve, rë se jemi dhe do të jemi për Belicën gjithmonë. Presidentar të ndërruar, pas që nuk dëshirëm të azjasim këtë manifestim, tash do të ftoj imamin e fshatit Oktis, të xhamis të poshme, i cilë do të bëjë edhe duan përfundimtare të këti manifestimi. Pas asaj, do të ftoj kryetarin e komunës të Strugës, zotëri Ramiz Merkon, muftiun e muftimisë të Strugës, doktor Farad Polisin, gjithashtu edhe kryetarin e këshirit inicuës, si të apresin shiritin për hapjen e xhamis. Dhe i ftoj edhe imamët, bashkarisht që ku të prejët shiriti të bëjmë tekbir. E zanin e kse xhamie do të këndon imami i fshatit lëdërist Adi Murtishi. Amin. A'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim, bismillahi r-rahmani r-rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin al-qail fi kitabihi al-karim fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil-ghudwi wal-asal. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam al-qail fi al-hadith al-sharif man bana masjidan lillahi بنى الله له بيتا في الجنة آمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل هذا المسجد مباركا واجعل افتتاحه في البركة والخير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير آمين يا رب اللهم آت نفوسنا تقواها وزقيها أنت خير من زقاها أنت وليها مولاها يا رب العالمين آمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا آمين وأصلح لنا آخرتنا حجعلنا معادنا واجعل دنيا زادة في الكون والخير والموت راحة لنا من كل شيء يا رب العالمين آمين اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون آمين اللهم اجعلنا لك شاكرين يا رب العالمين اللهم اجعل افتتاح هذا المسجد مباركا يا رب العالمين آمين واجعل جزاء المسلمين الخير الجزاء في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير آمين Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala falah. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Поздрав, ево како што гледате, до сите целиот джема тука, до сите граѓани на Струга и на и пошироко. Денеска учествуваме на една инаугурација на џамија во село Горна Белица, која потврдува за продлабочување на заедничкото живење на сите етникуми што живеат не само на овај град, него и пошироко. Господовите кучи се кучи за доближување и за спаење на култури, на вери и на нации. Тоа го потврдува и ова денешна инаугурација на ова џамија тука, и тоа го потврдува и овај народ и овај џемат кој е дојден да во инаугурација на овај објект. Се друго може да е спекулација, и се друго што може да некој побара, тој не му сака добро на овие граѓани што живеат во ова мултиетничка, мултикултурна и мултиконфесионална општина Струга. За џамијата во Горна Белица има соодветен документ, и тој таа е легална градба. Денеска го легализираја и граѓаните, и Аллах одгоре. Сот јеми дешмитар, те инагуримит, те джамис на вшатин белис те сипрме. Джами е цила еш символ и фес исламе. Джами, або штпије Зотит, е цила до т предикој ветам джера те цилат до тјен не интерес те джематит, або те чудетарве. Мендој се кјо џами, џами башкими, џами африми,
e të gjithë qytetarëve të komunës së Strugës dhe më gjerë. Sigurisht se në një komunë siç është Struga, dhe ku jetojnë edhe shumica e shqiptarëve, të cilët e dëshirojnë dhe e afrojnë, dhe sigurisht që gjithmonë do ta duan fenë tyre, gjithashtu nuk janë, domethënë, kundër feve tjera, sepse shqiptarët i bashkojnë të gjithë fetë, të cilat edhe i kanë, gjithashtu i bashkojnë edhe multietniciteti i komunës së Strugës, ku gjithashtu ka qytetarë të feve të ndryshme. Ne të gjitha atyre u bëjmë thirrje që të bashkojnë shpirtrat, të bashkojnë jetën dhe bashkarisht të ecim në perspektiva më të mira. Kryetar, çka do të bëhet me vendimin e gjykatës për të prishur zhamia? Ne nuk kemi kurfar vendimesh, ne kemi vetëm leje dhe kontrat legale për ndërtimin e këti objekti në belistësi përme. Dhe atë e njofim, do me thënë, vendimin, e njofim populatën dhe gjematin që ka ardhë në inaugurim sot, dhe njofim edhe Zotin. Ai prezantu në i vete? Mirë, si që patë edhe ju vetë. Këtë durët poshtë. Neve mendojmë se bëmë realitet pra kërkesën e qytetarëve të Belicës e Epërme, edhe nuk ka dyshim se ki realitet do të shërbeje për mirëkuptim dhe për tolerancë, dhe gjithashtu u dëshërëm të theksojmë se ku ka gjami dhe ku ka objekt vetar, ati pa dyshim se ka edhe edukat, dhe ki popull me shekuj pra është kultivu në këtë frim të objekteve vetare, pra ndaj i këshëm lut të gjithat atë tjeret që mendojnë ndryshje, të mos frigrojnë për objekteve vetare, se këtu nuk ka kur gjotë jasë zakonishme, por thjesht kemi bo dhe kemi lishur e përdorim pra një shtëpi e cila dëshmohet historikisht se ka qënë pra piknisja e punëve të mira dhe jo punëve të këqija. Kako kjo drajnë të gjemi dhe do ku punë të transporti për s'ket pusht të lukje dhe e rushet? Mistëm dhe ka za to a reqe gospodinot Grado Naçalnik, zë që gospodinot Ramiz Merko, i shësot nesuva ako Ministerët za transporti vërski së ta reshen i evo koje ushte një gonema me kako takfo, në ka poveli i në ka gjigleda e të grobishtat të muslimanski zatë vase, koji datirat poveqët 500 godini. I ti e zboruvat i deka se legalni, i deka gjameta e legalna, i van nova, mislim, deka shto që e zboruvame që vite për tëra. Gjameta ja brani përvo alla, pos të evo narodit të koje shte ovde, i së ras bila i një ja brani me institucional. Fala, dëshëtë. Ja të me fërë të kamë një Bukë të gjatë dhe zemë Ma fërë të gjatë dhe zemë Së të gjatë që fërë të gjatë dhe zemë Së të gjatë dhe zemë Së të gjatë dhe zemë Vire nuk ajë Një rëjë Një rëjë Që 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 që